të humbasësh në peshë nëpërmjet yndyrnave tepër të shëndetshme. Kote fundit, regjimet ushqimore në përmbajtje të lartë yndyre po fitojnë shumë popularitet në mesin atletëve dhe njerëzve që merren me sport. Sipas tyre, djegja e depozitave dhjamore në trup luftohet po me yndyrë. Por natyrshëm lind pyetja, a është me të vërtetë e shëndetshme të konsumohen sasitë e larta yndyre për të humbur peshë? Roli i yndyrës dietike në organizëm. Në shumicën e rasteve, njerëzit që duan të humbasin në peshë mangin yndyrën me çdo kusht. Ata zgjedhin produkte me sa më pak yndyrë dhe rrin larg gjalpit, arorve dhe ushqimeve të tjera me yndyrë. Sidoqoftë, organizmi njeriu ka nevojë për një ushqyes të tillë që të funksionojë si duhet. Yndyrnat dietike janë të domosdoshme për rritjen dhe zhvillimin e qelizave, temperaturën e trupit, energjinë, hormonet e të tjerë. Megjithatë, jo të gjitha yndyrnat janë të njëjta. Yndyrnat mono të pangopura dhe ato poli të pangopura konsiderohen të shëndetshme. Yndyrnat e ngopura janë mirëbërëse vetëm nëse konsumohen pa e tepruar. Yndyrnat trans ose të përpunuara rrisin kolesterolin e keq, ulin ato të mirin, nxisin inflamacionin dhe bllokojnë arteriet. Në një periudhë afatgjatë, ato kontribuojnë në shfaqjen e sëmundjeve të zemrës, diabetit, ishemis dhe sëmundjeve të tjera të rrezikshme. Hani yndyrë për t'u dobësuar. Një regjim ushqimor ku përfshihen yndyrnat të shëndetshme ju ndihmon të humbisni në peshë në disa mënyra. Së pari, ato promovojnë ngopjen dhe rrjedhimisht ushqyerja do të jetë nën kontrollin tuaj të plot. Le të marrim rastin e avokados, një frut i pasur si në fibër ashtu edhe në yndyrnat të shëndetshme. Sipas ekspertëve, rritja e sasisë së fibrës dhe yndyrës së shëndetshme ju mban të ngopur më gjatë se sa një regjim i pakët në yndyrna, por i pasur në karbohidrate. Studimet kanë treguar se njerëzit që konsumojnë avokado në mëngjes ndjehen më pak të rritur gjatë ditës dhe në 6 orë të ardhme pas mëngjesit hanë më pak ushqime të tjera. Sipas ekspertëve, ka ardhur koha të mos keni frikë nga yndyrnat e shëndetshme, siç është vaju lirit apo të tjera.